Shikues të ndëruar, unë besoj që po ju pëlqejnë të gjitha gjërat që neve i kemi përgatitur sot për ju, e tashmë kanë arritur edhe të ftuarat të tjera të mia, sepse e dini që për fest Bajramit, neve mundohemi që të kemi sa më shumë të ftuar për të rëfyer për traditat e tyre familjare, për të rëfyer për asë si e kam pritur festën dhe shumë gjëra tjera cilat ndërlidhen pikrisht në këtë ditë. Tashmë kam knasin të aprezentoj dy zonja dhe atë Mimoza Ceka është drejtoresh Aleancës Franceze në Tetov dhe Hatice Sefa është drejtoresh e qendrës Savant Shkup. Përshëndetje për të dyja fillimisht dhe mirë se erdhët. Knaci t'ju kem në një dit kaq të veçan, po fillimisht unë do doja që të uroj festën e Bajramit nga zemra, juve, familjeve tuaja, dhe uroj që gjdo e mirë ju shëqroft, jo vetëm sot për gjithë jetës. Faleminderit Medina, urim edhe juve, stafit ty dhe gjithë besim të tëve. Faleminderit. Gjithashtu edhe nga unë urime, ju faleminderit për festën, urojmë që festa ta kemi gjithë jetë. Uroj edhe unë i bashkangjitë e mërimeve tuaja ka gjithë bukura. Po të doja me njëherë të ndërlidheshim në teme dhe ata duke pas parasysh që ju jeni dy zonja që punoni fort, jeni të lidhra me punën, po nga nga tjetër nuk e dip se festat e Bajramit që diskutoja më herët edhe me shtuarat e mijat para neve si gjeni femrore në veçanti, edhe po t'i keme gjitha punët në vi, deri në nivel maksimal të regulluara, pse kemi atë traditën, e kemi më rutinë që të pastrojmë e deri në detajet tjera? Si ju ka gjetë juve kjo fest? Si keni kalu këtë periudhë? Mimoza, mund të fillojmë është po? Po, është pjesë më e bukur, mendoj, kjo pjesa e pastrimit, për arsye se na bën në lëvizje, edhe është ajo euforia të na gjejnë burrat si thaj, dhe nëse i kemi krejt në vi, na gjejnë burrat perfekt gjithçka. Është fati se kjo pjesa e fundit na gjeti ato 3 ditët lidhje dhe patëm kohë për gjithë shka, për pastrim, për baklava, për krejt. Për gjitha ato gjera të cilat duen. Po Hatice, ty si të ka gjetë kjo ditë e Bajramit? Normalisht që ditët e festës janë mezit pritura dhe janë gëzime për gjithë ne, për familjartë dhe për fëmijët biles. Normalisht që rutina e për diqë me ndryshon ditët e fundit për nga ditjet e Bajramit, janë ato është sigurisht ai pastrimi i detajuar, i cili ndoshta edhe nuk është i patjetërsueshëm të jetë aq i detajuar në ditë të Ramazanit, mirë po është ajo sikur forme traditës dhe ne nuk mbesim jashtë asaj tradite. Do më thënë edhe ne e bëjmë atë, gjithashtu edhe përgatitjet e Bajramit, normalisht që nga ëmbërsirat e ndryshme, ushqime tradicionale të cilët i përgatisim për Bajram, dhe gjitha ato të cilët, dhe më dhe një kemi për cilë, i kemi bartë nga gjeneratet e më pashme dhe vazhdojmë t'i praktikojmë. Po, unë e thashe dhe më herë që nga nga tjetër ju jeni t'lidhura me punën fortë dhe një pjesë të konsideruash me ditës e kaloni në punë. Sa ka qenë e lodhshme kjo java fundit e përgatitjeve, Moza? Kur e ke vullnetin, besoj se gjithë shka arrihet, edhe me qënë se tha edhe ati gjë shumë e vërtet, është tradit që është pasu të këne, me knaci. Ndo shta është pjesë ku ne knaqemi të e ba, edhe nuk kam, personalisht nuk e kam përjetu si lodhi. Hatice, ti? Kunder të në Mimozës, ndo shta nuk di, me siguri që ndo shta puna vetë është ajo e cila e merë një kotë konsiderushme, edhe kur kthesh në shtëpi atë përgatisë e shiftarin, apo të bësh pastrimin, apo të bësh, domethënë, përgatitjet e tjera që duhen për Bajram, ka qenë vërtet e lodhshme, po ishte pikrisht ajo periudha që u lidhen, domethënë, ditët, po edhe ne plus në qendër e bëmë edhe një ditë plus që kemi edhe një ditë plus pushim që kemi më shumë, sepse edhe aty ku punojmë jemi gjitha femra, gjitha ti kanë të njëjtat obligime, të kemi pak më shumë kohë, me gjitha të përsëri, domethënë, ishte pak e lodhshme, tashtë jemi në mesin. Po, është vërtet e lodhshme, po, ne i vëzhdere kemi atë dëshirën e flakë, atë vullnetin edhe, nuk e ndjejmë, më duke ndo njëherë. Po, ndoshta edhe ne vetë bëjmë lodhjen më të madhe, sepse nuk mjaftojmë me një ëmbërsirë, bëjmë disa të tjera. Nuk mjaftojmë vetë me një gjellë, do më thënë, duham bëjmë edhe më shumë përgatitjet e tjera, dhe kjo, me siguri që bën, kërkon më shumë sakrifikë, më shumë.
Do të lasim për gjitha këto, po, është gëzim veçantë. Këtu pak e kam pozitive, por arsye se duhet patjetër ta falenderoj motrën se po shkoj në shtëpi iftarin e kam gati, ashtu që prandaj e kam prietu pak më lehtë. Sinqerisht po, neve gjitha që kemi që kush na i përgatit në shtëpi, po ashtu edhe unë kam vjerën e cila i përgatit edhe ndoshta e kemi pak më të lehtë këtë pjesë në krahasim me klasën e kurrë. Hatixhen e cila do e mos duhet të bëj vet, po çfarë duhem tash? Gjithsesi, doja pak të ndalem tek muaji i Ramazanit. Si ka qenë për ty i tërë muaji? Si ke kalu gjatë agjërimit? Si çdo herë, domethënë këtë muaj e presim me shumë qef, po edhe Bajrami edhe Ramazani për mu kanë qenë pak ma të trisht këtë vit, për arsye se jemi, është era e parë që jemi pa nanën, dhe nuk e kemi pas atë qefin në mbushjen e tryezave, përgatitjen e ushqimeve që kemi ba, dhe më thanë, vite tjera, Bajrami është e njëta gjë. Por pjesa dhe ajo tradita që na ka lënë nana, na dha forcën që ne të më këmbemi dhe të mos e lëmë anash dashurinë që kemi pas qysh në fëmijëri. Më kujtohet pjesën e Bajramit, zgjohesh të shumë herët edhe fshin të thokakun, edhe ku zgjoheshim ne në mëngjes, thonë të e ka fshi Bajramit. Dhe thani ishte diçka shumë e bukur dhe jemi mundu që ne ta praktikojmë atë pjesë, është po ishte e vështirë. Në dhe më thamë, dy pjesët kanë qenë shumë të vështira. Edhe një me sta shumë të bukur këto, të doja që të ndalesha. Vërtet e di që se cilën shtëpim, se cilën familje, ndoshta dikujt i mungon një i afërm, sepse natyrisht ka ndruar jetë, dikujt tjetër i mungon një i afërm, sepse është larg vendlindjes, se cili ka diçka që i mungon në Bajram, por shumë mirë potencove ti që dashuria, ajo që ata e kanë mbjell, neve duhet të akorim, vazhdojmë, sepse vërtet jeta vazhdojnë. Atyre, ndërlidhem edhe pak me ty me muajin e agjërimit, po nëse do doje të komentoje diçka për atë që të diskutuam. Po, shpreh ngushëllime, fillimisht me muzës. Vërtet është mungesa e nanës diçka që nuk kompenzohet, po besoj që ajo dashuri që potencoj edhe mimoza, që ne kemi për ata, ndihmon që ne të bëjmë veprat mira më tej, që besoj që edhe ata, edhe prej ati ku janë, të ndihen krenar me ne. Normalisht që muaj i Ramazanit është një muaj i shejt i cili në vete ka shumë begati dhe shumë bekime. Tani, ne mund të themi që ditët e fundit fillon edhe lodhja, mirë po nuk është edhe mërzia edhe lodhja dhe të gjitha, mirë po ajo e cila është për të potencuar dhe për të thënë është se ne në një farë formë pastrohemi gjatë ati muaj. Jo vetëm fizikisht përshka këtë detoksi që na e bën ajo agjerimi vetë, po edhe shpirtërisht mendoj se nuk gjen një fytyrë i cili ka agjëruar 30 ditë dhe i cili nuk shkëlqen. Vetë adhurimet, vetë ritualet të cilët i kryejmë gjatë muajit Ramazanit janë ato të cilët na pastrojnë. Dhe për çdo muaj në fillim, domethënë derisa e presim Ramazanin, unë kam atë kërsinë e veçantë se edhe këtë muaj e arrita, sigur edhe paraprakisht para se të vijë Ramazani ne i kemi ato edhe pak ditë kanë mbetur, edhe pak ditë kanë mbetur, mezi e presim. Sepse është e vërtet dhe askush nuk mund ta mohoj prej besimtarve se atë që e sjell agjërimi dhe atë që e bën Ramazanin në ne, as një muaj tjetër në brenda vitit nuk e arrin. Dhe do më thënë, edhe ky muaj ashtu në gjeti dhe ashtu shpresoj që ne kishim qenë vërtet ashtu të përgaditur, po them, jo vetëm me tryezën më të bukur, me dekorimet më të mira që dim t'i bëjmë për iftar, po edhe me adhurimet e caktuara të cilat besoj që jemi munduar që t'i kemi të pranuar edhe të Zotit. E kemi këtë muaj të përkushtimit, këtë muaj të cilat e kemi më për zemër, sepse mendoj që është ajo për cilën neve edhe jemi të krijuar për t'i bërë gjitha këto që i bëjmë ne në muajin e Ramazanit, sepse e kemi atë vështirësi që në Ramazan edhe zemra është duke disi më e qetë, më e pastër, më e rehatshme. E vërtet është, po unë shumë do kisha pas dëshirë që kjo të letë në pak shenja dhe muaj tjerë, për arsye se shumë, unë mendoj se shumë aktivizohemi në këtë muaj, si me të dhëna, të bamirësi, me namaze, me lutje, por si kur i neglizhojmë ato 11 muaj tjerë,
Pak kjo më brengos, shqyqyr rinja tani që jam rrethu me nxënësit, ka më tepër që janë më shkojnë në xhami, luten, bëjnë bamirësi dhe kjo pak më jep shenja pozitive se ndoshta rinja do të ndryshoj dhe do të kemi spaku 2-3 muaj të lënë shenja tek ne, mos tjetë vetëm mbaroj Ramazani dhe ne mundemi tash t'i kalojmë jetës normale me gjithë shka që kemi pa mujtë. Gjithaj pozitiviteta e mirësi, besoj që duhet përsëritet. Lane pak shenja tek ne pozitive dhe të vazhdojmë atë sinceritetin, bamirësin, sepse njerëzit të cilët nuk janë vetëm një muaj të uritur, por janë edhe 11 muaj tjerë. Vërtet, po, nuk do koment më kjo që e the. Do doja pak të riktheshim dhe të flasim për Bajramin. Mimoza në fakt gjen nga qyteti i Tetovës. Dhe që të në rëfesh diçka më shumë rreth traditës së festimit të Bajramit, apo si fillon një ditë e Bajramit të zakonshme? Ne mendoj se mund të bëj krahasimin me Shkupit dhe Tetovës, për arsye se nana ka qenë prej Shkupit dhe e di se tryeza shtrohet në drekë në Shkup, kurse tek ne është ndryshe. Do të thonë, burrat shkojnë në xhami, prej xhamisë shkojnë te varezat, vizitojnë pun Bajram me të vdekurit dhe pastaj kthehen në shtëpi dhe ne duhet ta kemi tryezën gati. Në gjithçka duhet tjetë ashtu si them më herët në vi dhe të hanë ushqim me njëherë pasi që dhe më thanë bëjmë Bajram, vinë burat për të uru Bajramin. Pjesa tjetër që ndryshon prej Shkupit është se në Shkup edhe gratë dalin për të bëjmë Bajram, kurse ne në ditën e parë gratë rrim në shtëpi, presim dhe pastaj në mbrëmje ose të nesërmen dalim. Do të thonë kjo pak diçka që ndryshon të prej atyre traditave që nana e kishte të gjyshe, sepse ku shkonim të gjyshe ishte pak tradit pak më ndryshe dhe në vinte shumë mirë se mëngjesin e hanim në shtëpi dhe drekën aty ku duhesh të gjyshe e hanim edhe ty pjesët e bukre i kishim. Vërtet, dalon nga familja në familje, sigurisht prej ardhjet e ndryshme, kam dëgjuar edhe në Shkup të ketë tradita. Ashtu? Po, pak më të ndryshme. Zuja të ndëgjoj edhe Hatixhen se si është një ditë e zakonshme Bajramit. Do me thënë, nëse ekzistojnë këto dalimet edhe në familje të ndryshme, jo vetëm në aqë shumë, po në lokale caktuara qytetit ose fshatra, edhe ne, qëditrisht me Mimozën i kemi traditat e njejta. Ndoshta Mimoza nuk e ka, të familje e gjyshes Mimozës është kjo, po edhe të ne, du më thënë, mëngjes shtrohet sofra e tryeza, du më thënë, që e kemi përgatitur me begat, që është e Bajramit. Po vetëm se kjo pjesa e varezave, du më thënë, nuk është, burrat kur të kthehen prej xhamis, prej namazit Bajramit, direkt vinë dhe hamë ushqimin dhe më dhe në tryez. E pas taj është kjo po, se me qenë se neve nga kanë gjelur si tradit, dirisa ishin e kisha edhe vjerën edhe vjerin gjallë, dhe tani është tezja e burrit që është në mosh pak më shtyrë, ne bashkë me fëmijët edhe unë edhe burri, shkojmë, bëjmë Bajram me atat cilët janë më në mosh, kalojmë, do më thënë, disa qaste, ham pak mbërësirat e kata dhe bëhemi bashkë gjithë familjarët. E ka atë lezetin e vetë, do më thënë, nuk mund të amohoj se vërtet është një knajsi e veçantë dhe kjo që ne bëhemi bashkë në atë kohë të caktuar, të gjithë e di se kur shkojmë tek tezja tani edhe të gjithë vinë njëtë në kohë. Edhe pas taj, do më thënë, këthejemi në shtëpi dhe gjithë ditën presim musafirë. Normalisht i bëjmë ato shërbimet e tonat ndryshme me baklava e me ambërsirat të ndryshme. Në Bajramin që vjen, do me thonë, me njëherë, në fitër Bajramin, me njëherë pas Ramazanit, normalisht musafirët i kemi më dietal, nuk duan shumë të nga kohen me ambërsira, sepse një muaj kanë agjeruar dhe të gjithë thuaja se shumica refuzojnë të marrin shumë ambërsira. Mirë po është një ditë e cila e ka të knajsine veçante në mbrëmje. Të gjithë gradë, do me thënë, shkojnë nënat e tyre, prindrit e tyre, në familjen tonë s'paku, bëjmë Bajram me nënat, me prindrit, edhe pse përgjatë ditës vinë edhe familjarët e tonë. Kështu që është një ditë e cila i takon ftyrat e busqeshurat të këtë gjithë. Pavarësisht se mungon, do shta ndo një familje, ndo një antari familjes, prapë Bajrami është një fest e cila përcillet me gëzime dhe jep, do më thënë, atmosferën e cila nuk zëvendësohet.
Vërtet po. Edhe më herët e diskutoja me misafirët që i kishim vizitat shumë ta dashuri për qafi me buzëqeshje. Së që them që kemi harruar këto gjëra t'i bëjmë pak më shpesh në muaj tjerë në jetën e përditshme, po janë festat për t'na i kujtuar pikërisht që na mungojnë këto. Besoj që pajtoheni. Po, po, gjithsesi, do me thënë, ndoshta ndodhë që ndonjë familjar ose ndonjë kusheri që nuk e kemi parë për një kohë më gjatë, nëse për një vit nuk ka gjetur kohë vit na vizitoj, besoj ditën e Bajramit më i bëjt pa tjetër sushme që të vjetë na vizitoj dhe të gëzojmë i bashkë. Ka rase kur gjatë Bajramit mësojmë shumë të reja që nuk i kemi mësu gjatë viteve. Po, sincerisht po. Unë për t'i dhëmë pak atmosferë më të bukur kësaj feste, zoja që shkoputemi për të ndjekur diçka të bukur, për të ndëgjuar diçka relaksuese, dhe më pas do të rikthehemi këtu në studio dhe do të vazhdojmë bisedën tonë. Studio të dashur miq, tashmë për të vazhduar bisedën tonë kushtuar kësaj feste kaq të bukur që e kemi. Doja pak tashmë të ndalemi tek ëmbëlsirat. Ju keni sjellë këtu ëmbëlsira shumë të veçanta, baklava, e di që ju edhe në shtëpi si zonja përgatitni baklava, nuk e lënë Bajramin që t'ju shkon pa baklava, po edhe këtu na keni ëmbëlsuar edhe më shumë studion. Zoja, t'ju falenderoja shumë, fillimisht që keni sjellë ëmbëlsira kaq të bukura, po edhe nga ana tjetër t'ju pyes Mimoza se çfarë ëmbëlsirash përveç baklava, sepse baklavaja di që nuk mungon, bëhen tek familje tuaja atë kjo. Kam fatin që jam rrit me një familje ku nana na ka eduku se nuk duhet të punoj vetëm vajza. Dhe shumë shpesh është vllau im që përgatit ëmbëlsirat, është pak e çuditshme ëmbëlsirat. Dhe janë të ndryshme, dhe me thonë gjdo herë ulemi dhe mendojmë se qka dhe ketë në menu. Unë vetëm kam asistu, unë dhe motra asistojmë dhe vlau është shefi kryesor. Bëjmë të ndryshme, dhe me thonë tek ne në Tetov, në Zri Fatme është shume njohur, baklava, bibil jo vasin që të ashtu, ka të shumë ta. Po. Nuk di, ka shumë së mund t'i përmendë gjitha. Por ne në Zifat me në Aligjin gjithashtu thuet nga ana jon. I pregatisim në varet prej dëshirës, në varet prej asaj se në që ose kemi pregatit në Bajramin e kalum diçka, të pregatisim diçka risi. Lau ka studiu jashtë, por edhe në Turqi dhe pjesën e specialiteteve turke i kemi dopsi. Që në kam mirë të vim të këti një moza një ditë për drejkë, që shlojmë gjitha ato specialitet, ashtu se mua më mungojnë shpesh të turqis, kur i përmende. Po, do më thamë pide, gjithë shka, po këtë Bajram, si që të seka dhe maherë, do më thamë nuk është ajo euforia dhe qefi, ato menu të cilët kanë qenë maherët, por për sëri po them dhe falenderoj për zemërsisht njerë nanën që ka eduku vlezrit e mitë në atë frymë që duhet ndimohet, por edhe vlezri që punojnë pandalë dhe nuk e kanë atë mentalitetin se ti e femër, ti duhet punosh. Kjo është po që është për të përshëndetër, sepse gjithë duhet jemi të barabar në shumë aspekte. Ati që duhet në lidhësha edhe të këti, familja jote në përgjithësi, qëfarë ëmbëlsira është pregatit një për Bajram? Normalisht, si e tha edhe Mimoza, nuk duham gjithmonë të përsëritemi. Edhe në Bajramet të ndryshme, mundohemi që ndonjerë cilim edhe risi, por nuk mungon edhe baklavaja. Ne e kemi edhe kështu për qef edhe fëmijët e mi e kanë qef ka da if të bëjmë, do më thëmë këtu në Shkup edhe më ndoj se shumë për gaditet. Pastaj edhe vajza aktivizohet, ajo është e vogël, re, po ka dëshirë që të aktivizohet, ajo bën bombicat të ndryshme, nuk di unë ëmbëlsirat të tjera cilet, ndoshta për javë të tëra, unë nëmëta në YouTube se qëpar do të përgatis për Bajram. Do më thënë dhe bashke begatojmë të rezën
e bajramit dhe jo vetëm të ushqimit, tani do më thënë ka sa vite që në mbërësirat kemi dëshirë që ti dekorojmë në tavolinë aty ku presim musafir, dhe për atë arsye bendojmë që është, përpiqemi që të bëjmë shumë lloje të ndryshme që se cili si pas qefit të ti të provoj, si pas shijes të ti të provoj të ndryshme. Edhe pse thash, sikur e thash që këtë bajram nuk është sikur kurban bajramin, sepse atëherë duket njerëzit janë më të mësuar me ushqimet, ndërsa tani është më njerë pas Ramazanit dhe... Nuk mund ta rëndosh vetën ashtu, edhe pse... Edhe pse ne përpiqemi që të bëjmë edhe duken bukur edhe të bëhen shishme, po do të thonë është festë dhe sa do që... Unë do doja të të lidhesha faktor kërë e përmendëm traditën, se do të flasim edhe për të kaluarën, po mu kujtua në moment kur the që duam të dekorojmë në tavolin ku i presim mysafirët, neve kemi gjyshen në moshë 90 vjetë e gjallë edhe pata që shumë një bajram edhe endaj me gjithë mysafirë që i kam për çdo bajram, neve ne më të rejat ndoshta, kështu duam të qita mbëlsirat, jetë tavolina, dire në detaje, po edhe shpesh i vendosim gotat pije që kush do qëfar pije të merë. Edhe ajo është një plak shumë e mirë, po tha, e si është bëtha koha për juve të reja ta shta. Ja, i linja aty pije, të kush do në qëfar do. Ne i ta stër ditë në lodhme me tepsi në dorë, nuk në avit që tepsi a ndorë prej gotave. E kemi qesh shumë, e bëm një krasem si ka qenë të kaluare. Dana e kishtet njëjtë Medina. Ne i lamë qdo herë, ashtu, si ta atyqe, edhe gotat, mami thotë, po njerëzit nuk marin, u vjen tur, duhet t'i shërpesh pa tjetër. E kanë më të vjetrat, besoj, e kanë atë pjesën e dhunti, me dojë se e kanë dhunti, dhe pjesën e shërbimit për të ka qenë, për mamin edhe për këto më të vjetrat, ka qenë diçka si sajgi. Po, definitivisht. Kurse ne, si ku nuk po i bëjmë sajgi, kemi lanë aty dhe nuk po i marim donë, mysafirët, në dhonë dhe shpesh, ose në bëndë me shenë. Po, qka është kjo? Kjo modernja, nëse mund të themë, në thojza, nuk është i u shkonë shumë për qenkri gjeneratave më djetra. Ama edhe musafirët dalojnë, për shumë ne shofim unë për vetën në shtëpin time, unë e shofë që ndoshta nuk merë musafiri, ndoshta është ndonjë që nguron, dhe atër ja ofrojmë, po pa tjetër se... Normalisht, ashtu si që ndryshon tradita, si që ne ndryshojmë, edhe njerëzit nuk është që ndryshon gjithë për një herë, edhe pa tjetër që ne përshtatemi barabar me mysafirët. Definitivisht, i ka vërtet bajrami gjitha këtë gjera për cilat po flasim, po pak të ndërlidhem ato që ju të gjyja keni fëmi, punoni me fëmi, dhe ti me moza këtë punosh me fëmi, dhe Artigja është në qender. Si e shihni, si ndikon kjo fest, kremtimi i kësaj feste tek fëmijet? Normalisht që se cila feste ka atë knajsin e veçantë, mirë po tani të kthejmë pak në qender. Ne aty kemi një numër të madhë fëmijëve. Përpiqemi që për gjithë fëmijët në çdo bajram që të përgatisim dhurata bajramit, ndoshta nuk janë në çdo bajram të njëjta, po se cili fëmijë ka pakon e tij të bajramit. Për disa fëmijë të cilët kanë kushte pak më të vështira ekonomike, gjdo bajram, do më thënë, jemi munduar që të sigurojmë edhe veshmbathje për ata, që të gëzohen edhe ata, si kur fëmijet e tjerë të veshen për bajram. Po, në javën e fundit të bajramit, në gjithashtu bëjmë edhe aktivitetet ndryshme, me cilat, do më thënë, i përgadisim fëmijet për festën e bajramit, dhe, do më thënë, i nxjerrim në pa emocionet festive, gëzimin e tyre, për mes aktiviteteve të ndryshme, si ato të këndimit në grupe, ose vizatimeve të ndryshme, ose kartolinave të ndryshme, që, do më thënë, bajrami të merë atë meritën e ti të festës, dhe ndërsa kjo nuk mungon edhe në shtëpi, duke filluar që nga dekoret të cilet vajza dhe fëmijet e tjerë tani më duan që ti bëjnë, dhe më thënë të dekorojnë shtëpin, dhe më thënë të përgatisin dhurata për shoqërinë që ju vinë, dhe më thënë vinë fëmi për bajram dhe ata duan që mësti për cilim duar thatë, përveç dhe më thënë atë peshqeshin e njohur që e kemi kur dhjenë dikush për bajram që t'ja përshë edhe t'folla, sepse këtu të ne është ajo tradit.
Po, edhe përveç asaj edhe një dhuratë. Domethënë është një gëzim i cili të cilin fëmijët mendojnë se mezi e presin. Djali im i vogël ka prej, domethënë ai edhe ka agjëruar edhe pse shumë i vogël, ka agjëruar në jo gjithë muajin, po ka agjëruar disa ditë të Ramazanit. Dhe mezi e priste, domethënë Bajramin, sikur është ajo dita kur ata bëhen bashkë, mbledhin dhurata, japin dhurata, takojnë shokët. Domethënë janë gëzim, është gëzim i veçantë i cili të cilin fëmijët e kanë edhe më theksuar. Është tek mirë vret edhe më shumë. Ta. Dhe ta ndëgjojmë muzën se çfarë thot. Un pak tu do të kisha thënë pak më ndryshe nëse krahasoj familjen time me atë djalit tim, ndoshta pjesa që ato kanë mundësi shumë më tepër se sa ne që kemi pas, ndryshon atë çifin dhe atë euforinë që ne kemi pas. Për shembull, ne prindrit na blenin tesha vetëm për Bajram dhe ne mezi prisnim. Do thënë ajo nata kur nana kishte shprehit që të na vendonte teshat kur do zgjohemi në mëngjes, edhe nuk e dinim se çka na ka blenë ndonjëherë, mezi çoheshim mëngjes shumë hera që të shohim se çka do veshim për këtë Bajram. Këtë eufori nuk e shoh fatkeqësisht te djali im dhe te fëmijët e tjerë, ndoshta për arsye se Bajram ato e kanë çdo ditë. U blem shumë shpesh. Pjesa tjetër që si që theksoj edhe Atiqja, janë shumë të bukra këto pjesët ku ne japim të holla, japim diçka për t'i motivu. Unë kujtohet unë urita, por atë që imi ndjerë dhe gjyshja na jepte 20 denar, por atë 20 denar shën me zi se e pritësha. Ka qenë 20 denar shëja të jo, jo, edhe kur ishte me vlerë shumë të vogël, po e dija se dikush me ndonë, po mu ende e ndjeja veten po. Si fëmin, momentin kur ato fillun të mos mi japin, atë pash unë qenë kam rritë, dhe nuk tosha të rita. Kjo pjesë e shose edhe djalin ti me e gëzon shumë. Ne për Ramazan me vlezrit dhe motrën kemi bërë traditë që djalit çdo ditë i kemi bërë zarfë dhe i kemi varë në mur dhe djali e hiqte zarfën për të parë se çka ka dhuratë apo duheshte të bëjë diçka, një punë të mirë. Kishte për shembull të blej dhuratë mësuses, kishte të bëj një bamirësi, kishte të ndihmoj dikujt, kishte të merr dhuratë dhe një vit kishim bërë me strategji me vllaun, me ngjyrën e verdhë, ai mund të ishte të merrte të dhuratë. Si e kuptoj se të ngjyrat e verdha ka dhuratë dhe të ngjyrat e kuqe është bamirësi. Dhe me zi priste, do të thonë pjesën e bamirësi, sepse u jepte lëmosh ose i bënte diçka ose ndihmonte një shokut dhe pjesën ku ai duheshte të merr dhuratë ishte shumë i lumtur. Ndoshta kjo pjesë në qoftë se në çdo familje dekoret të cilat për fat të keq fëmia jon janë lakmitar në për festat të tjera që nuk janë të festë tonë, në qoftë se ne i praktikojmë nga dalë, sepse festa e Bajramit mund tjetë shumë e bukur, sepse është festë që shëndrit ftyrat ashtu si e kësum edhe ma herët. Ne çdo ditë veshim tesha të reja, por ditën e Bajramit nuk e dija e keni vrejt, kur i shef rrugës njerëzit të duken shumë të bukur. Shumë bukur, shumë të mirë, shumë të pastër, por nuk do në thosë se ditë dhe tjera nuk jemi të tillë. Po kjo ditë si kur e zbukuron, si kur jemi të rrethuar me pozitivitet, besoj dhe uroj që rinia, nanat e reja të bëjnë pak më tepër punë këtë pjesë, ta zbukurojnë Bajramin dhe të japin vlerën që kanë. Të kultivojnë vërtet tek fëmia, ta përcjellin brez pas brezi, sepse Xhulia pikërisht ndërlidhesha edhe këto ai ndryshimin, ndoshta nëse mund t'i them. Në të kaluarën unë e diskutova edhe me mysafirët që i kisha para jush, kur isha unë si fëmijë më e vogël, ndoshta mundësitë e prindërve të mi nuk kanë qenë si tash mundësitë e neve prindërve më të rritë, ku e përmenda dhe ti nuk ka dhe që neve nuk ju dhërojmë diçka të rejë ndo një robë të rejë, e neve atëherë ka që shpesh nuk kemi pas, dhe në thotë, të na vlenin robat të reja, po ndërlidhem të robat edhe pikrish ndoshta atëherë më shumë, ka pas si them vlerë, gëzim, janë robat e Bajramit, robat të reja, po vjen Bajrami, kemi karakterizu me diçka. Çka mendon natyje? Po, është vërtet edhe atë që e tha edhe Mimoza, edhe ne si fëmijë kemi pasur, domethënë që përgjat gjithë natës sikur flenim, edhe flenim edhe nuk flenim nga gëzimi, se të nesërmen i kishim t'i veshim rrobat e reja të Bajramit, të cilët ndoshta mund blenim ndonjëherë tjetër rroba, po ata ishin më të veçantat, edhe do të ishin më të mirat, cilët pastaj edhe pasi që të kalonte Bajrami do t'i
Ruanim për raste kur do të kemi, do më thënë, do një dasën, do një fest tjetër, do një moment që është i rëndësishëm dhe ne duhet vim në pah. Normalisht që kjo është një traditë e cila përcillet dhe ne mundohemi ta përcillim, sepse në asnjë bajram nuk i lëm fëmijët, pavarësisht që edhe nuk presim gjithmonë bajramin për t'ju bletesha, mirë po, në ditën e bajramit, do me thënë, nuk i lëm fëmijët që të mbeten pa i zbukuruar ashtu me robat më të mirat mundshme, po prapë si që tha edhe Mimoza, nuk është ndoshta e gëzimi, sepse ata këto dhurata i kanë, po ajo pjesa kur ata bëhen bashkë dhe marrin dhurata dhe në fund në mbrëmje i numërojnë të hollat se kushtë e kanë bletë, edhe pastaj ti bëjnë, i kalkulojnë se qka do t'i hargjojnë, qka do t'blejnë, du më dhënë ajo është ajë gëzimin cilin e kanë veç për bajram. Sinqerisht, papa. është se mos humbe. Inshallah, jo. Ne si familje shqiptare, së do mos këndej që jemi në këto pjesë vendeve tona, e kultivojmë të brez pas brezi mundohemi që ta përcjellim deri në maksimum. Unë e di që sot është bajram, e di që ju keni tash për të shkuar në shpenga këtu, sepse keni ardhë për të nënderu vërtet dhe për të bërë një bisedë kaq të bukur, keni tash më punë tjera për të bërë, për të pritë mysafir, për të shërbyer ata me gjëra që i keni përgatitur, po doja edhe një herë nga zemra t'ju falenderoja shumë që ishit sot pjesë e programit ton. Doja ta vazhdonim këtë bisedë edhe më shumë se aq mirë po ndihem, po deri kaq nuk do ju mbaj më shumë sepse thash keni edhe punë tjera për të bërë. Po për fund, nëse keni ndonjë mesazh diçka për të përshuar deri tek gjithë shikuesit tan. Uroj të jetë festë në çdo ditë, për arsye se ne si musliman duhet t'japim atë pjesën pozitive, të falim një bushëshje, sepse kjo është diçka që nuk paguhet, është sadaka në vete, të mundemi të reflektojmë pozitivisht edhe 11 muaj të tjerë, për arsye se këtu është pjesa më e dhimbshme për mua, të reflektojmë pozitivisht dhe të jemi model shumë i mirë për gjenerata të tjera. Gjithashtu edhe unë ju uroj të gjithve si këtë bajram, po ashtu edhe të mrimë dhe bajramet e tjera, të kemi festa sa më shumë, le të jenë gëzimet ata që për cilën gjithë vitin tonë që dhe me thënë e kemi më pas. Ajo për cilën tha edhe Mimoza nuk ka fjalë që le të jetë Ramazani, disiplina e cila nga i cili kemi mësuar dhe të cilën do ta përcjellim përgjatë gjithë vitit. Le të jemi bamirës, le të jemi të dashur me njëri tjetrin, le të vizitojmë të tjerët edhe kur nuk është bajram, të zgjasim dorën për nevojtarët në çdo moment kur ata kanë nevojë. Po edhe letë jemi praktikues të adhurimeve edhe pas Ramazanit, letë nga shëndrisin fytyrat, si kur në ditë të bajramit edhe në ditët të tjera, pasta ju uroj edhe juve si staf i këti emisioni bajramit dhe ju falenderojm për ftesën. Shumë falenderit edhe njëherë të dyjave edhe për këto mesazhe kaq të bukura që i përcollët në fond. Urim edhe njëherë nga zemra dhe ndru ta kofshim vetëm për festat të bukura. Faleminderit. Dashur miq, nga këtu tashmë do të kërkoj një shkëputje, sigurisht për të rikthyer në pjesën tjetër të programit tonë.